Ky fondacion dal nga dalë duhet të shndrohet në një fondacion për policinë shqiptare, jo për vetëm familjet e policëve të rëndë, se ne nuk besojmë dhe nuk shpresojmë që ata familjet jenë përjetësisht në nevojë për të mbështetur. Por ashtu siç është edhe praktika në shumë polici të botës që ka një për çdo organizatë madhe ka një fondacion. Një fondacion i cili e mbështet policinë, se duhet mbështetur edhe këta që janë në detyrë sot. Koncepti i fondacionit do të shtrihet për te familjeve të policëve të rëndë. Kuptohet sot është fokusi këtu se këtu i kemi emergjencat më të mëdha, por nëse qoftë fondacioni do të fuqizohet dhe fondacioni mund të fuqizohet shumë, varet nga ju. Ka fondacione në botë që janë fuqi ekonomike. Vetë policia ka nevojë që të ketë një suport edhe moral për ta mbështetur qoftë edhe me fjalë tuaj. Pavarësisht ndihmave copëzuara apo kujdesjes që ka qenë vazhdueshme në fakt në organizatë policisë apo dhe nga qeveria, gjithsesi kjo përgjithësi ka qenë e limituar, ka qenë në kohë, ka qenë ditë veçanta, por jo në mënyrë periodike dhe detajuar, siç po ne e konkretizojmë sot. Dhe unë një rastin këtu që të falenderoj gjithë kolegët që janë pranishëm, por jo vetëm kolegët, por gjithë organizatën e policisë që ju përgjigj thirrjes dhe angazhimit tonë që me kontribute vullnetare të mbledhim një shumë tush goxha e konsiderueshme. Kjo na bën optimist që jo vetëm në këtë rast, por në raste të tjera cilat në bazën e rankimit apo analizës apo vlerësimit që do të bëjë fondacioni, ne të vazhdojmë të ecim dhe të mbështesim për të vazhduar çdo ditë që ky fondacion të jetë jo vetëm një histori suksesi për fondacionin, por edhe një frymë solidarizimi dhe angazhimi të organizatës tonë policisë për të qenë gjithmonë bashkë. Që prej emrit që kemi vendosur Gjurmë, jemi shumë bindur dhe shumë të vetëdijshëm që Gjurmë nuk lën vetëm ata që largohen. Vetëm ata që japin jetën detyrë, Gjurmë lën të gjithë për ditë, të gjithë ata që shërbejnë, lën Gjurmë shumë të forta dhe për këtë arsye jemi tërësisht të angazhuar dhe do të jemi gjithmonë, shpresoj që të arrim të ndërtojmë këtë organizatë shumë lartë. Mbështetja është e madhe, për këtë gjë jemi përsëri falenderues dhe do punojmë fort.